أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء مرسلين على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله لا يحب المعتدين. Allahun e falenderojmë, salatet për shëndetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ja dërgojmë dhe adresojmë familjes, shokëve dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij të ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar xhamatli, të nderuar të pranishëm, në xhumën e kaluar folëm për ata persona të cilët i don Allahu dhe më arrit dashninë e Allahut, është prej veprave apo prej qëllimeve më të mëdha të një njeriu. Secili njeri ngon apo mundohet që Allahu ta doje. Me arrit dashninë e Allahut tregun benefitet, dobit, se çfarë dobi e ka njeriu që pasi që Allahu e don Xhibrili, e don Melaçet, e don njerëzit, dhe atë të cilin e don Allahu do ta fusë në xhennet. Dhe lusëmi Allahun që Allahut në bojë për atyre, ja Rabbel Alemin. Dhe nuk mundet njeri ju që ta arije dashninë Allahut dhe me dasht Allahut për posë se duku mundue mi bo punt të cilët Allahut i donë që për me dasht. Po në të njëtën ko, njeri ju duhet të mësohet dhe t'i dije gjonat të cilët nuk i donë Allahut. Edhe kush jenë ata punt dhe personat të cilët Allahut nuk i donë. Ne do të flasmi në minutët në vim, që ose Allah në jep imër dhe shëndet, që të flasmi për punë të cilat Allahu nuk i donë. Për arsye se kur njeriu t'i mësoje punë të cilat Allahu nuk i donë, mundohet mu kom më i kujdesshëm, mos mi vepru ato punë që Allahu mos tashtije në rangin atyre të cilat nuk i donë, Allahu në arrujtja Rabbel Alemin. E para punë e cila Allahu nuk e don është ata të cilët e teprojnë. Allahu nuk i do të tepruesit. Dhe në Kur'an kanë ardhur tre ajete kuranore ku Allahu i ka cek njerëzit të cilët e teprojnë. Tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, suretul Baqara, ajeti 190: "Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Dhe luftoni në rrugën e Allahut dhe luftoni ata të cilët ju luftojnë dhe mos e teproni se Allahu nuk i dojnë ata të cilët e teprojnë. Njashtu tha Allahu suretul Maide ajeti 87: "Ja ju alladhina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahalla Allahu lakum." O ju të cilët keni besuar, mos ja bëni haram të mirat të cilët Allahu ja ka leju, dhe mos e teproni se Allahu nuk i do tepruesit. Njështu, Allahu tha edhe në suratul Araf, ajeti 55: "Ud'u rabbekum të darruan wa khufja, innahu la juhibbu l-muatedin." Lutni Allahun të darruan, duke ju përkull ati, duke lutë Zotin e madhreshëm, të darruan wa khufja, duke ju përkull dhe duke ju friksu. Mi për mëse të prani, sa Allahu nuk i do atë të cilet e të prani. Qka të primi? Fjala të prim, qka është? Allahu po thotë innehu la yuhibbul mu'tadin. Allahu nuk i don ata të cilët e teprojnë. Në çka e tepron insani? Çka teprim? Teprim vëllazër është, definicioni i teprimit është me të kalu çdo gjë e cila është normale. Me të kalu çdo gjë e cila është normale. Tash kush e ka ata që janë normale? Allahu. Allahu çdo sa ne ka dhënë normalën. Andaj kur njeriu e tepron në normalen të cilë Allahu e ka leju, atër njeri u bëhet për njerëzve të tepruar, e te i kalon kufinin e lejesës. Shembull, në dua, në lutje, e tepron, që shë tepron, viket, a, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos vikatni, për arsye se juni duke lut një zot i cili është afër juve dhe ju dëgjon. Andaj me bo me vikat njeri u në dua, në lutje, ja Allah, kjo atë teprim. Ja Allah, të lusë gjennetin, ja Allah, në mbruj prej gjennemit. Andaj, teprimi në lutje, është edhe duke ngritë zonin pa nevoj. Shimbo dhe pruna.
ndërsa te prim mundet të jetë duke i bo zarar të tjerve, duke mos shenë e drejta jyte, me kojshin. Këta e kina problem, themelor. Mhinën srej, su mhinën srej, qëtu e pate, gjamë mos shenë, mos shenë gjamë, qëllë, këta janë problematikat tona. I bëjmë zullum të tjerve, te projmë. Qyshe te projmë? Pa të drejtë. Le e kerim, se e lave, jo, une du të me lonë këtu, une kam përparsi, jo ti s'ki përparsi, kjo atë teprim. Allah, Allah, nuk i do në ato të cilët e teproj. Ndërsa, Imam Sadiu, Rahimullah, një komentator dhe një alim i dinit islam, thot, kur thot Allah, Allah, nuk i do në ato të cilët e teproj, është po qëllim teprimi në gjithë gjonë. Sikur se teprimi njeri jutë, duke të pru në kërkesa, duke të pru e thot në zanën e ti, në sjelljen e ti, dhe çdo gjë e cila është jo normale. Puna e parë të cilën Allah nuk e dojka, shaqenka, të primi. Dhe o me bo me të pru, është prej gjanëve të cilët Allah nuk i donë. A do me dashtë Allah, mos e të pru. Puna e dytë, të cilën Allahu nuk e do dhe nuk i do ata njerëz, janë e dhalimun, njerëzit e padrejt, padrejtësia. Ka në Kur'an tre ajete kuranore, padrejtësia në Allahu e ka cek, innehu la yuhibbu dhalimun, e ka cek në suratul Ali Imran 57, suratul Ali Imran 114 dhe suratul Shura, ajetin 14. Unë për lexoj ka një ajet që mos me tepru, mi po pej ceki sa ajete Allahu i ka pru për një gjatë të tjilë, tre ajete në Kur'an. Thot Allahun Kur'an wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa asliha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimun. Llogaria e të keqes as me të keqe. Kush ka bëu keq, keq ka me gjet. Doni ki bëu dikujt keq, me të keqet kthehet. Faman 'afa wa aslih. E kush ja fal dhe e permison, kjo është më mirë. Fa ajruhu 'ala Allah, shpërblimi i tij është te Allahu. Mi ja fal dikujt që ka bëu keq, është problemi edhe është Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa Allahu thotë innahu la yuhibbu adh-dhalimun. Allahu nuk i do njerëzit e padrejtë. Kush janë të padrejtit? Çka padrejtësia? Pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam ka treguar që ka thënë Allahu te baraka taala në hadith kutsi. Ya ibadi inni harramtu adh-dhulma ala nafsi fala tadhalimu. Wa ja'altuhu bainakum muharrama. O rob temi, ja kam bo vetë vetës ti me haram padrejtësien, andaj mos bëni padrejtësien e mesin e juaj. Allah ja ka bo haram padrejtësien. Padrejtësia është prej veprave që Allah ja ka bo ndales vetë vetës. Andaj dhe Allah nuk i do njërzit e padrejtë. E kush janë të padrejtit? Qka padrejtësia? Padrejtësia vlezër është me vëndu një sen një venin e vetë. Padrejtësia është me vëndu një sen një venin e vetë. Një ku mu bo hulgje dhe hulgje mu bo mjek. Kjo nuk ka veni vetë. Tashtë që unë su mbona këtu kardiolog me folën, veshma një minimam tiju, edhe unë të bona tashti qka kardiolog mi hidi ka me bo operacin zemër ose diçka tjetër. Edhe kundër ta, një mjek nuk mundu të mu kom kompetent në gjitha sferat e fejes. Edhe kjo vlen edhe për gjematin. Duke i bo zullum vetë vetës në dhenjën e hapsirës që për shdo se najdi e di ku du të mu falë, e di shka du të mu po këti i diaj, dhe mon, këti rralis di sikur mu me madhon kërëm e thonë o gjë bëne e remont po zdi o gjë remont unë shkajte automekaniki, jalo kërëm në manet, këshire gjonët e fejes të përgjith me i dina, kushet abdesit, kushet e namazit, shahadetin, islamim, imanin, po, amë detajume si dini. Sa që edhe hoxalar ka gjonat e cilët du t'i përsërisim se i harrojnë. E lejmo për gjematin e thjesht. Andaj me mor pejt kër me dhonë fetfa. Kjo është pejt e primit dhe zulumit. Andaj zulum qenë ka njeri u me vnu një sen njën venin e vetë. Zulumin do disa pjesë. E para pun apo pjese e parë e zulumit që Allah nuk e donë, është zulumi karshi Allahot. Qka zulumi karshi Allahot? Mi bo shirkë Allahot, subhanu vëtale. Është prej veprëve të cilët Allahu nuk e donë. Dha zullumi i madhë, mi bo shirkë Allahu subhanu dhara që shta Lukmani a.s. biri ti, wa idhkale Lukmanu libnihi, wa hua ja idhuhu ja bunejela të shrik billa, inë në shirkële dhulmë në adhim.
Lukmani a.s. i thët birit e ti, o birit im, së banë Allahu të shirkë, ortak. Se për arsye se Allahu nuk i dën ata të cilët i bajnë Allahu ortak dhe i bajnë shirk Allahut, innehu la dhulmun, më falni, inne shirke la dhulmun adhim, për arsye se shirku është gjunoj padrecia me ma dhe kashi Zotit. Lloj dytë i zullumit, zullumi ndaj vetvetes. Cënë janë zullumi ndaj vetvetes? Me bo gjunoje. Çka? Mi bo zullum vetvetes tane me bo gjunoje. E te pronë në mëkate, e te pronë në gjunoje, kjo është zullum ndaj vetvetes tane. Lloj tretë i zullumit i padrecisë, çka është? Mi bo padrecit të tjerëve. Dhe ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga Anas ibn Malik radiallahu anhu, i cili ka thonë se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush ka thonë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Adh-dhulmu thalatha. Padrecia tre lloje, ka thonë pejgamberi. Fa dhulmun la yaghfiruhu Allah. Një lloj të padrecisë të cilën Allahu nuk e fal. Wa dhulmun yaghfiru. Dhe një padreci të cilën e fal. Wa dhulmun la yatruku. Edhe një padreci të cilën Allahu nuk e lën. Një nuk e fal, një e fal, një nuk e lën. E kush kanë ato? Fa amma dhulmu alladhi la yaghfiru Allahu fash-shirk. Padrecin të cilën Allahu nuk e fal është mi bë Allahu ortak. I ki bë Allahu shirk. E ki lut dikon tjetër përpos Allahu. Allahu nuk e fal. Përpos se në çose pendohesh. I bjer tybi si kvar pendohesh. Lloji dytë, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se Allahu e fal për padrecisë, është padrecia ndaj vetvetes. Ki bë gjunoje, është me te dhe Allahut. Shoki bë gjunoje, Allahu ka me të fal. Allahu ka me të shli munët. Allahu na i fal gjunoje tona ja rabbel alamin. Dhe lloji i tretë, fa dhulmun la yatruku, dhe padrecitë të cilën Allahu nuk e lën çka është, çka e kera bën të zullum njëri tjetrit, padreci. Padreci njëri tjetrit, Allahu nuk e lën. Ka me thonë ditë çto përpara. Ti merr hak prej tina, ti merr hak prej tina. Në këtë dunjo, sot gjykatat e korruptuara, njerëzit e korruptum, ne menojmë se gjithçka në botën tjetër mundet me çënë till, jo të ndëruar temi. Në botën tjetër, drejtësia absolute, Maliki Yawmiddin, El-Adil, i drejti, nga emrat e Zotit të lartëmadhëruar, do të sipërfaqen dhe do të dalin në praktik. Andaj njeriu kur dal aty ka muhabit, saç e pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam ka treguar dhe ka thonë, dhe padrejtësi është kërja kina bon një kafshës me ranu e ma shumë. Edhe që ta kina me dhonë dogari, subhanallah. Padrejtësi edhe një gjallesës të cilën ti i kim shumë shkelim, pa të drejtë, një gomarit, një qenit, një macës, i gjibozë dhëmë, edhe ajo do të dorën ditën e gjikimit Allahu në rujtja Rabbel Alemin. Kike vejpra e dytë të cilën Allahu nuk e donë. Vejpra e tretë të cilën Allahu nuk e donë është krye lartit, mendemdhojt dhe të lavdruarit, që dojmë u lavdruhe. Allah i ka cekë në tre ajete kuranore, në përsurët të Kuranit. Allah u tregon në surët të Lukman, ajeti 18, të është dhëta mërvish, ka një ajet. E ka cekë surën Nisa, ajeti 36, surën Lukman, ajeti 18, dhe surët të Hadid, ajeti 23. Surën Lukman, ajetin 18, thotë Allahu, وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَارٍ فَخُورٍ. Thotë Allahu, dhe mos hes me një mallësi në mesin e njerëzve, dhe mos hes në tokë duke qenë sikur ti zotrisi i saj, zotrusi i saj. Për arsye se Allahu nuk i don mendje mëdhojt dhe ata të cilët dëshirojnë të lavdrohen. Kush janë ata të cilët janë mendje mëdhoj dhe dëshirojnë të lavdrohen? Ai është i pëlqyer, ai i cili e pëlqen vetveten, i cili vazhdimisht fol për të mirat çka i bën, punë çka i bën, diturinë çka e posedon, aftësinë çka e posedon, ai vetë fol, mu'jibu bi nafsi, është i vetpëlqyeshëm, e ka vetpëlqyer veten. Allahu nuk i do këto njerëzi, i cili thotë unë jam, vetëm unë. Unë çështë muj, unë e kam zonin më të mirë, unë jam ustaj më i mirë, unë jam hoxha më i mirë. Kush janë ata të cilët Allahu nuk i do? Allahu nuk i don ata të cilët janë të vetpëlqishëm, të cilët mundon vazhdimisht njerëzit të shikojnë me syrin e lavdrimit, me syrin e vetpëlqimit, këto njerëz Allahu nuk i don. Andaj thot Ibn Uthejmini rahimullah, mendje madhi dhe i vetpëlqishëm është a njeri i cili mundon në pamjen e tij të jese
jash normalës. Po me po me pas dikush këmishën siguraj, gjybën siguraj, shkon e ndron. Veç unë duhet me pas, kur kush zgudzon me pas në shkup. Ai duhet më konë vetë maj. Kjo e vetë pëlqim. Me një malsi, Allah nuk e donë këta. Mirë po edhe në fjallët e ti dëshiron të jese unikat. Uneve që këmë thonë qëtë fjallë. Kur kush s'ka dit me thonën, kur kush s'ka dit me elaboruë, kur kush s'ka dit me tregu, Allah nuk e donë këta njerëzi, Allah nuk e falë tja Rabbel Alamin. Andaj, njerëzit me ndje mdhej dhe të vetë pëlqyjer dhe të lavdruar, Allah nuk e donë. A dëshiron që Allah me të dashtë, mos u banë prej atyre, të cilët në dukjen tonë, në pamjen tonë, në fjallët e tua, dëshiron të jesh unikat Allah në falët, ja Rabbel Alamin. Loj 4, i njerëzve të cilët Allah nuk i donë është kriminelet. Ata të cilët bëjnë krimë në tokë. Ata të cilët janë kundër të mirës, kundër asaj që është më e mirë dhe më pozitive për vetë vetën dhe shëshirin. Allah i ka cilë në Kuranin formular dyherë dhe në suratul Maide ajeti 64 dhe suratul Kasas ajeti 77 Allahu subhanahu wa taala suratul Maide kullama awqadu naran lil harbi atfa Allah. Çdo herë që kanë dashur ata me bën ndonjë zjarr për me ngjall fitne ata kriminalt, Allahu e ka shukat. Wa yas'una fil ardi fasada. Edhe munon tok me bë krim. Inna Allah wallahu la yuhibbu al mufsidin. Allahu nuk i do kriminalet. E kush janë kriminalt? Janë ata të cilët largon nga udha e drejt dhe janë kundër të mirës. Si për shembull, kriminal janë LGBT-ja. LGBT-ja, monemen, shoqëria, ka me pas problem. Shoqëria ka me pas problem në të ardhmen e afërt, në tre aspekte. Aspekti ateizmit, kriminalat e ateizmit që kanë me po dyshime që Allah nuk ekziston. Dhe kjo do të shfaqet shumë afër në Evropë është më të madhe ateizmi, i cili e ka rënë nga komunizmi, ku ka edhe lider shqiptar, të cilëve juve në marrë me në xhami. Kur si kina po në xhami? Kur si kina po në për një bajram, diku me një xhami me dalë? La haule wa la kuvvete illa billah. Ke kush ke? Çfarë do imri që ka? Kur nuk i shok në xhami? Andaj, vëzër të nderuar, lloji i krimit është edhe i tillë. Turpsia, çka që me të deklaru që i e musliman. Andaj, së shpeti është i pari, krim është i dhe të përhapët, në qësërijen tonë, Allah, inshallah, erun, kjo parashikim, e mujmë e qenë gabim dhe lusë zotën gjemë gabim, pa atë që e kam ledzu dhe më duke dëgju, që do të shkoj edhe në lindin e afer kjo, është e para vëzër është krimi i ateizmit. E dyta krimi i lejesës e martesës së njëjtë. Mu bo normal. Këshiri ju në për emisionet të ndryshme ku së frik tash me një emisionit cili quat Big Brother, pas ka një aty një dylber, dhe onë një komunitetit LGBT. Pas ka një aty, dhe onë ajo është mashkull, ama e një vetin femër. Qile realisht Allah nuk ban patrejtësi, ma në menë. Këta do më thonë duhet me ime studiu me folë për këtë tematikë, pse vend deri te kjo, fëmijët në qerë dhe kur i qëjmë, çka ju bajnë, çfarë programi kanë qerë dhe, a i shtin me lujtë me lojnat femrave, a i shtin mu vesh, me hollom ka qysh, islami ka armi i da, vlavin dhe motrëm, vlav me vlav mi da për i shratit, në islam nga mosha që ja fillon fëmija mi pas 3 vjetë 4, mos me e prej nga organet gjinitale, se kjo zban në aspektim psikologjik, edhe në islam nuk lejohet. Nuk lejohet dikush me prek djalin tak nga pas edhe nga para ose edhe vajzën për arsye se kjo e çon drejt asona që quhet domon lejesa apo normaliteti i martesës së njëjtë. Ndikon pastaj në hormonet dhe zhvillimin e tij. E treta që do të bëhet krim në tokë që së shpejti vetë se disa vendet perëndimore kanë leju, ajo është lëndët narkotike. E shohim natashti kur bisedojna them bari sa kur gjon marihuana. Kur gjonës është? Si duhoni, si marihona, kjëtë shlonë, kjëtë makjo, normal. Kokaina e mirë është, se kjo është bishë për të pasurit. Me kalimin e kohës ka marrë, është zgjidhje e ti. Në onë, sikur se thojmë për fejen, ka zgjidhë mu praktiku fejen më mbulu, ka zgjidhë mos më mbulu, dhe kjo janë problematik, kjo janë krim, Allah nuk i do këtë njerës.
Shiko aji reklamusi tyre, sa i përkrasi tyre, Allahu nuk të do, Allahu na falë tjera belalimi. E kush janë, thash ata janë të cilët janë largu nga e drejta edhe nuk e dojnë të mira. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Allah don me afal juve. Allah na thret drejt falës. Dalin kriminalt. Hajde kanë, leni Allahin. Leni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Leni njerëzit e prapambetut. Leni ato që ju thrasin xhami. Mir po e janë ngane. E janë ngane. E janë ngane. Normal është kjo. Don marrash me këshirë dikush me familje, emisionet e tila. Që ose shikon dikush me burë, me gruj, me thmi, në të kese kujdes në moralin e ti, Allah unë alujt, se nuk janë ata të cilët të edukojnë. Në njerëzit e menjë që nuk i shikojnë, njerëzit e cilën nuk kanë tru i shikojnë. Që ose del në rejtët sociale, mëse për cjell, sidomos në shpijën tane, me grujën tane, me nanën tane, me thmit e tu, mëse për cjell sa turpë. Kë kushka që e ban atë vepër. Andaj prej krimit më të madh është krimi ndaj Allahut subhanahu teala me shirk, krimi me mëkat Allahut subhanahu teala, krimi i mbytjes së njerëzve me pa të drejtë, krimi i magjisë, sihrit, krimi që njeriu ja ban njerëzve duke u vjedh pasurinë, jetimin duke hangur hakin dhe kështu me radhë, Allahu na ruaj ya rabbel alamin. Një ashtu Allahu nuk i don pa besimtarët. Allahu nuk i don ata të cilët Allahu i bën qufër. Allahu nuk i don ata. Allahu ka thënë në ajete kuranore dy herë, në surën Ali Imran dhe surën Rum, Ali Imran 32 Rum 45, ka thënë Allahu subhanahu wa taala surën Rum pe cekmi, li yajzi alladhina amanu wa amilu salihati min fadli innahu la yuhibbu al-kafirin. Tha Allahu ti shpërblej ata të cilët besuan dhe veprun me vepra të mira nga mirësitë e tij. Allah t'i shpërblije, ndërsa Allah nuk i donë pabesimtarët. Atë të cilët bëjnë kufër Allah, së përna të dhe. E shka kufër? Kufër është e kundërta e imanit, e besimit. Si mundet njeriu të bëjë kufër? Njeriu mund të bëjë kufër. Me bindjen e ti të mrenshme, nuk e shprej me gojë, bënë kufër, e mahon Zotin, ose ndë një vej për tjetër. E dyta është me fjalë, e shprej, bën talje me Allah dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe e treta me veprat e tij. Njeriu mund të dalë nga feja me vepër. Do njeriu mund të dalë nga feja me vepër. Do ju e keni dëgjuar ajetin kuranor ku Allahu subhanahu wa taala tregon mbi ngjarjen atyre të cilët janë tallë me Allahun dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur janë tallë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një betejë, ka thonë ki Muhammed alaihi salam dhe shokët e tij po hojnë, po pinë barkat e trash, po rrin në fund safeve, nuk po dalin në luftë. Disa munafik e disa besimtar kanë hesht, edhe kanë kesh me vepër. Allahu ka zbritur ajet kuranor, kul e billahi wa rasulihi kuntum tastehzi'un. Thuaj me Allahun dhe dërguarin e tij ju po talleni, po bëni hajgare. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Mos kërkoni falje sa Allahun e keni mohuar, keni bërë çufër pasi që keni qenë besimtar. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka thënë këtë, domthonë nuk është çështje hajgare, edhe humoret të cilët i shikojmë. Humoret të cilët tallen me fe, njeriu duhet të kesë kujdes. Nëse kesh me ta, mundet me dalë prej feje. Nuk është çështje ditësore. A e lejon dikush me lut me namuzin e gruas tonë? A e lejon dikush me lut me namuzin e çikës tonë? Nuk e lejon. E pse me Resulullahin dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam po duket normale? Nuk duhet më duk normale, vëllazër. Allahu dhe pejgamberi janë më të dashur në zemrat tona, apo duhet të jenë nëse nuk i kemi më shumë se vetvetja, familja jon dhe vëllezërit tonë dhe pasuria jon. Allahu na bëj prej tyre ya rabbel alamin. Kufri është disa pjesë, shumë shpejt duhet me shpjegu pa tjetër këta. Llojet e kufrit të cilët Allahu nuk i don. Domthonjë, çish mundet njeriu me dal prej feje? Çish mundet njeriu mu bëj kafir? Shkurt, pensja. E para, kufri i përgënjeshtrimit. Shka të më thonë kufri i përgënjeshtrimit? Kufru të gdhip, thirët arabisht, me përgënjeshtu, nuk e beson Allahun. Argumentet të cilët Allahu i ka pru nuk e beson, nuk e beson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është mbulimi, kufr, fjala kufr, definicioni, me mbulu diçka që ka ekziston. Që kjo gota ekziston që tu, edhe në më jamu dorë me thonë nuk e ekziston. Te ebdi që Allah e ekziston, nuk e ekziston. Kjo kufri i mohimit. Pastaj i përgënjeshtrimit, me përgënjeshtu. Kufri i refuzimit, me refuzue.
Apo ti thu ka thonë Allahu subhanahu wa taala me bota çata, di, me fal namazin. Nuk e pranojnë. Apo çka duhet mu bota çështu? Po çe nëna shqiptar nuk jena arab. Ah, nuk je arab? Del pi feje. S'ka këto arab pa arab. Islami s'ka arab për arab. Islami ka arab për musliman. Edhe shpesher vjen keq kur dikush e përkthen fjalën islam paçe. Nuk ka vërtet. Islami në vetvete e ngërthen paçën. Dhe është feje paçës. Ama fjala islam nuk ka paçë. Fjala islam do thot, do të thot istislam, dorzim. Ku i dorzosh Allahu subhanahu wa taala? Pse Allah e ka bërë katër farze drejtën dhe ikinien, tre akshamin, ju kena dorzu Allahu. Allahu ka thënë Kur'an çështën. A u kuptum? Lloji dytë i kufrit çenka lloji i kufri i refuzimit dhe i menjëmallësisë. Që do më refuzu. Kufri i dyshimit. I treti është kufri i dyshimit, si për shembull njeriu me dyshue, Allah na ruaj, domethënë në ardhen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë, ej, ti mundet më kon pejgamber, ama dyshoj me bashkëkar këtë Kur'anin këtina. Qish ka mujt ki paranimje 440 vjetve, no, me pas këta, me dit këta, kam pak do dyshim, ma gjo. Kja loj i kufrit, qëtë pifeje, zgudzo me pas këtë dyshim. Loj i katërt i kufrit, kufri i mos përfiljes, dëmon, kufri i mos në nështrimit, që i bje, njëri ju nuk i nënshruat Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në shkëna me gjiku ka njerë, kër i dojna bure e gruje, po të gjo, mos gjiko ti me atë Kur'anin, gjiko me adetin ton. Kume morë ogja ata me adetin ton? Du të me gjiku me Kur'an, Allah, që se kitiru ogjen, kër ndodhë ndari, Allah në rujnë, shalla nuk ndodhë në të rrasë, se janë të pakta, onë nuk ka ati refuzim, onë nuk du, ogjo, mundësisht i shkonën, dhe më dhonën, mos me pas ata. Dhe kufri i fundit, kufrun një ferë, dhe më konën munafik. Dhe kjo është nga jashtë me shpall islamin, ndërsa nga mrena me shpall mosbesimin. Allah unë arrujt prej tyre, ja Rabbel Alamin, dhe e fundit të cilën dashta me cek prej veprave të cilët Allah nuk i donë, dhe bombi prej tyre të cilën nuk i donë, është teprimi në israf. Shka teprimi në israf? Është teprimi në nimete dhe mirësit e Zotit. Allah i ka cek dyja në Koronin fëmëllartë, dhe Allah u ka thonë, Ja bëni Ademe, khudu zinatëkum inda kulli mesjidin, wa kulu, wa shrabu, wa la tusrifu, innehu la juhibbu l-muslifin. O, bita Ademit, zbukurojni kur shkoni të gjamit e Zotit. Këta e kam cek, ditën e gjama është mirë, zbukurojmi, dveshmi, mas shkoni atë mëllo me trenerka mirë, ka më të bukra, i orat një qkitesha ditën e gjama dhe për bajram, po, mu bo matë mirë, mu vesh mirë, wa kulu, wa shrabu, hani, pini, mi po mos e te proni. Innehu la juhibbul mu'tedin, më fali musrifin, se Allah nuk i donë ata të cilët e teprojnë. Qka te primi, vlezër? Janë ata të cilët e te i kalën masën e njeri jutë, sikur në fjallë, sikur në mirësi, dhe sikur se në dhenjen e paras, bigajri hak, pa të drejtë. Allah i ka me të vetë, që ki fitu dhe kë e ki ardhu pasurinja. Kjo e israf, te prim, i nimeteve dhe mirësive të Zotit, Allahu na ruaj ja Rabbel Alamin. Andaj Allahu nuk i dënon ata të cilët e teprojnë, lut Zotin e Madh që Allahu na ruaj prej këtyre cilësive, të cilët i cekëm, nëse dëni Allahu më ju dosh, mos u bani prej njerëzve që teprojnë, mos u bani prej njerëzve që janë të padrejtë, mos u bani prej njerëzve të cilët janë mendje mëlloj dhe që dëshirojnë të lavdrohen, mos u bani prej njerëzve kriminal dhe mos u bani prej njerëzve kafira dhe mos u bani prej njerëzve të cilët e teprojnë duke i harxhuar mirësitë e Zotit. Në pavën Allahu na bëu prej atyre të cilët shkojnë pas rrugës së tij, pas librit të tij Kur'anit adhimushan, pas sunetit të pejgamberit alayhis salam, Allahu më dhëshëm na drejton nga e mira dhe na largon nga e keqja, Allahu më dhëshëm na bën nga banorët e xhenetit, Allahu shpërblet për sabrin dhe durimin, na bani Allahu inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.